Në tabel dhe ta vërtetuar që janë shkrimi. Po s'ka nevoj me dëshmu se ai nuk ka nevoj me... Po problemi dhe të është... Dhe ta që është tu nuk ka argument konkret... Se njëjtë ekip... Se njëjtë ekip... Për procesin e Berlinit, Berlinit, ta një procesi BE-s që u dhe e Gjermania. Po e cilë o majrë të cilë ishtë të shtetë për endimor i fuqeshëm që e merë për gjithësin. E pëse po mendojnë që pjesmore Amerikanëve edhe e bashkimit Evropian në Bashkimit Amerikanëve. Kush është pjesmore? A është proces ky Amerikanë? A është proces i Amerikanëve? A ju në konë Amerikanë prezent? Po leti a ju në konë Amerikanë? A i shkonë se ambasador? A është proces Amerikanë? A i shkonë se përfazu si shtetit me politika shtetësorë të vendit? Mos fol pa lidhje, sa është proces amerikan ky, po mos folni kot. U tha që marrveshja e Washingtonit është marrveshje vetëm me Trumpin. Po. Dhe më vonë edhe administrata Biden edhe e përfloi. Dhe tha marrveshja është e vlefshme edhe për administratën tonë. Dhe pak a shumë kjo Open Balkan është e ndërlidhën edhe me atë. Po, se s'po do me hynë në detaj, se nuk ka njëri zotri do gohë, vjen koha, ta majmë për video këtu, kur vjen koha edhe do të marim vesh kur ishte në basë. Janë eksponent kryesor të partisë demokratike. Eksponent nëse ky proces transformohet edhe e mes një titullor, pjesa e marrëveshjes Washingtonit, se nuk po du mu hap krejt se nuk më takon, po pjesa e marrëveshjes Washingtonit, Kosovë-Serbi, është për te Kosovë-Serbi, është e rajonit dhe për te rajonit dhe përfshin edhe interesat amerikane geostrategike. Pikrisht. Dhe Kosova tash i jep drejt vetës që me përcaktu diska për te mundësive saj. Dhe kjo është një papërgjithsi, s'po thëmë nëse është pa dituni mirë. Edhe një element i saj. Nëse është pa dituni, është dashaketsi ndaj shtetit Kosovës. Dhe ne e parë në krizën Ukrajines, që asë një shtetë evropian, pra asë Gjermania, asë Franca, në kuptimin e sigurisë, nuk pat fëqi një kundërvi Rusis, dhe është vetëm Washingtoni... Jo, ne patëm Balkane pamë, Anton. Që është duke... Balkane pamë, pa Amerikës, mujtë mësë Dunika. Profesorit Gollin, munges të argumenteve, janë isi me kalu kështë më bo nërvaz edhe me më fy, nëse, po, se më s'fal pa lidhja dhe më s'fal kështë, nuk është studio vendit. Projekt Amerikanë, të ashtë shithonë projekt Amerikanë. Është qëndrimi juaj, po, me më thonë, më s'fal pa lidhja dhe më s'fal kështë, të regon që ki munges të argumenteve. I vetëmi njerë që sonë të foli pa lidhja dhe pa asë një argument, jeti. Po, a? Po. Ok, e shikëtë. Unë e mendoj që ne du të fokusohemi në disa qështje shumë të rëndësishme. Që e tha Antoni, është me rëndësi që Kosova duhet të shikoj procesin për mes syrit Amerikanë. Ne, se nuk ka nevoj ne mas luftës, 14 vite mas pavarësis, të mos jemi në tryeza ku Amerika i mbështet këto procese. Kjo është e dëmshme shumë për ne. Ne mund pajtohemi, të mos pajtohemi. Pra për them, nuk kam qenë një thtar i Open Balkans. Por, situata po ndryshon... Edhe përveç kurtit, as opozitët është, ndoshta mund tjetë që e bën për shkak se... Situata ka të shumë. Edhe opozitët, edhe PDK-ja, edhe LDK-ja, nuk o që dalojnë shumë për qëndrimin të levizjes vetëvendosje ndaj Balkanit hapur. Saj për të krezerën, as Gjukanovici nuk ka pas njëtin qëndrim, por ka leviz. A do me thonë tash që letë, jo, se dhe i sot nuk i këmë pon atë leviz. Nëse për me shumë ju e dhe të leviz sonë të pak. Ja, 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 se LDK-ja, PDK-ja nuk ka leviz. Ja, Gjukanovici ka leviz, unë thash për Gjukanovici. Gjukanovici, që të rënë aty, Abazovici ka ndryshu. Ose Abazovici është ndryshe Balkanin e hapur. Pra paka shumë njitin qëndrim e ka majtë si qeveria dhe opozita. Qeveria sërbe e malitëzisë për në interesumë me hisë. Situata dramatikisht ka ndryshu në kontinentin e Evropës. Kur? Me luftën në Ukrajinë. Proceset e ndry... që po ta nëse bën me ilaboru, nëse më lene, se këtu shumë shkurt po... Jo, po, unë për të pësë. Po nëse bën dhe? Për dëkëja, LDK-ja, menoj një pëthujse si qeveria. Shika. Për që ishë në Balkonit hapë. Kanë rezervat të arsyshme, jo, në kuptushë. Une nuk duhet mirem, unë duhet mirem me proces edhe vlerën e procesit. Për këto qështja janë të tjera. Procesi si tjil, procesi i Balkanit, e i Berlinit, ka qenë politikisht, klinikisht i vdekur.
tash po ringjallet për shkak Ukrainës. Procesi i Ballkanit hapur prap po ringjallet. Nuk është kjo çështje jetike e Kosovës. As procesi i Berlinit, as Ballkani i hapur. Çështja jetike e Kosovës është raporti Kosovë-Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është jetike. Kjo... Kom punu në Evropë, kemi punu me Evropian, po e shojmë se çfarë diskriminimi disa shtetet kryesore të Bashkimit Evropian po i bëjnë Kosovës. Ne trajtohemi në mënyrë mizore dhe në klasin jo dytë, po tretë, se klasi i dytë Shqipëria me Maqedoninë. Dërsa Serbia trajtohet si klasi i parë. U ju është përshpejtuar procesi integrimit, dërsa është përkeqësu qeverisja demokratike, drejtat e njeriut, drejtat e minoriteteve, gjitha aspektet të demokracisë. E indeksi kriminalitetit të më i madhi në Evropë. Në Serbi, po. Në Serbi. Procesi integrimit paralelisht po ecë. E ke shefin e diplomacisë evropiane një anti-kosovar apo anti-shtetit Kosovës për betum, zotin Borrell. E ke negociatorin ndërmjetësusin një anti-shtetit Kosovës për betum. Sot e ki. Zoti Lajqa, kjo fakt. Nuk mund ta mohoj atë punë. Jo, pa i pagua, do ta përvaj. Nuk, ndolla jo. Ndollin dhe të gjitha i shërben një qëllimit. Që ta zgjasin procesin. Zgjasja procesit negociatave i shkon dam të Kosovës në interes Serbis. Në dy nivele. Në nivelin e procesit integrimit, dhe më thënë, i afrohet sa më shumë, dhe në nivelin tjetër dobësimit Kosovës në skenën ndërkombëtare. Leo, e kjo është çështje për mu jetike. Leo, veç të shpjegoj këtë qëndrimin tonë që e patët sot. Lidhja demokratike është deklaruar atë kohë kundrej mini Shengenit. Dhe kur Abdullah Hoti si kryeministër e nënshkroi marrëveshjen, në mënyrë shumë qartë tha ishte kërkesë e presidentit. Pikërisht. Do të thotë Kosova ka rezervat e veta, edhe duhet politik, po. Por, kur vjen pytje, qartësimi prej politikës amerikane, ose si s'ka qenë prej presidentit amerikan, atëherë, natyrisht që hapsira manovruse është vetvrasëse për Kosovë. Përveç kësaj, sot qeveria e Kosovës ka obligim, sepse përfaqëson 51% të qytetarëve, jo me dhonë qëndrimet e veta, edhe frikat e veta me shpërfaqë, po me marë pjesë me kërku informacion, me hapë debat, me i vu kushtet e veta, me bo kërkesa, edhe me u këthy propa dhe me në njoftu se për qëka është Balkoni ofër. Jo, për duke një refuzim kështu a priori. Jo, refuzim a priori, jo Kina, jo Rusia, jo, se këtë kjo nuk është serioze. Dikon ku fletë Amerika, ti po që është po thuë që këj proces i shkon favor të Kines edhe të Rusis. Pra po thëmë, Amerika qenë ka të ljobu për me favorizu Kinën edhe Rusin Balkana, kjo është e kotë, qëndrën fare, do më thonë është qëndrimi më joj duhur që e kom dëgjuna i hara në raport me një proces. Kë nuk është